Në lidhje për shëndetje, zotë Arife. Përshëndetje nga Bujanoci. Po, atër në thoni ju lutem ju si e keni pritur këtë vendimin e fundit dhe masën konkrete që parasheh ose kërkon që qytetarët e juaj të kenë 3 dozat vaksinës. Sa ndikon kjo, sa afekton qytetarët dhe qëfar dëme mund t'ju sjell atyre? Unë personalisht mendoj se qeveria Kurti ka aprovuar një vendim, ndoshta jo të analizuar atë sa duhet, sepse janë dëmtuar shumë shqiptarët e Lëvizjes Preshevës, të cilët kanë qarkullim çdo ditor në drejtim të Republikës së Kosovës. Unë dje kam pasur një takim me disa studentë të cilët janë kthyer nga pika kufitare dhe i bardhë, e të cilët studiojnë në universitetet e ndryshme të Republikës Kosovës, dhe ata nuk kanë pasur dozën e tretë të marrur, dhe me një herë ka qenë një mlef i madh ndaj këtij vendimi. Në anën tjetër, kemi edhe raste të cilët kanë në familjar të shtrirë nëpër spitalet e qoftë rajonale a Ilirianit apo në qendrën universitare në Prishtinë, dhe edhe ata kanë pasur probleme të udhëtimit në drejtim të Kosovës. Për qytetarët e Preshevës e dim që në masë të madhe, ndoshta në bazë ditore, çdo ditë frekuentojnë Gjilanin, por ata të Bujanovcit, sa janë të lidhur në aspektin ekonomik me Kosovën ose dhe raportet e tjera, përmendë studentët dhe ata që kanë aspekte shëndetësore, por në aspektin ekonomik, sa jeni të lidhur ju me komunat e Kosovës që keni më afër? Përgjithsisht, shqiptarët e Lëvizjes Preshevës kanë edhe lidhje familjare me Kosovën, para se gjithasht komuna Bujanovcit ka shumë lidhje familjare me komunën e Gjilanit dhe Dardanës, po ashtu edhe Preshevës, dhe është një frekuentim shumë i madh në drejtim të Republikës Kosovës çdo ditë i qytetarëve, dikun 500 deri në mbi 500 vetura kalojnë në drejtim. Unë sot personalisht isha në Gjilan, ku pata një takim me kryetarin e Gjilanit, dhe vrejta se një numër shumë shumë i vogël kanë marrë rrugën në drejtim të Kosovës, sepse dje dhe pa dje kanë pas shumë probleme dhe qarkullimi në atë drejtim nuk funksionon. Unë sot për këtë arsye kam drejtuar edhe një shkresë kryeministit Kurti, u shpresoj se kabineti qeveritar do analizoj shkresën dhe ton problemet të cilit kemi cekur dhe do reflektoj pozitiv në këtë drejtim që qytetarët e komunës banorëse të kenë qarkullim të lirë në drejtim të Republikës Kosovës. Po me kryetarin e komunës e Gjilani, qëfar keni biseduar, qëfar ju thot aji? Por ne bisedum për një bashkëpunim në të ardhmen në atë aspektin e dy komunave, dhe e njoftoa edhe për këtë problem, i cili ka një funksion të lartë në partinë e cila udhëheq qeverinë e Republikës Kosovës. Do të japë edhe ai kontribut në këtë drejtim, sepse dëmtohen bizneset të cilat të funksionojnë në komunën e Gjilanit, dhe një numër i madh i qytetarëve të Lëvizjes Preshevës çdo ditë, si thashë më parë, udhëtojnë në Gjilan dhe bëjnë biznese të ndryshme, dhe do të ketë humbje shumë të madhe edhe Republika e Kosovës në këtë drejtim. Po, zotë Arifi, qytetarët e Luginës e Preshevës muaj më parë janë ankuar edhe për vendimin i cili ishte në fakt një marrëveshje mes palëve dialoguese në Bruksel për çështjen e letrave ngjitse në tabela. Pra, ata në atë kohë ankuan se po u vështirësohet qarkullimi në Kosovë. Janë mësuar me këtë praktikë tashmë, e kanë pranuar si të mirë qenë, apo ende vazhdojnë të kenë ankesa se u është vështirësuar qarkullimi në Kosovë? Të them të drejtën, edhe atëherë kur ka aprovuar vendimi i tillë është aprovuar vendimi i tillë nga qeveria e Republikës Kosovës, ne e kemi përshëndetur një vendim të tillë, dhe gjithmonë kur respektohet parimi i reciprocitetit në drejtim, jemi në përkraje të vendimeve të Republikës së Kosovës, dhe normal se ka ndoshta pengesa teknike, por jemi për të zbatuar ato vendime. Po, Unë shpesh jeni në nivel politik në rregull, korrekt me parimet, por në praktik, çfarë ka reflektuar tek qytetarët e Luginës që çdo ditë qarkullojnë nëpër Kosovë? Janë Por ankuar ata?
Janë ankuar, por nuk janë ankesa as të mëdha në krahasim me vendimin e fundit të cilën qeveria e Republikës së Kosovës ka aprovuar, sepse këtu dëmton edhe bizneset, i dëmton, por para se gjithash i dëmton studentët të cilë studiojnë në Universitetin e Prishtinës apo në Universitetin Kadrizeka në Gjilan dhe nuk kanë mundësi të udhtojnë, ndoshta disa studentë nuk kanë mundësi edhe ekonomike të kenë banesa në Gjilan apo Prishtinë dhe është e mundshme që të ditë të udhtojnë, ato kanë probleme më së shumti, kanë probleme bizneset, kanë probleme edhe njerëz të thjeshtë të cilët për nevoja të ndryshme duhet të udhtojnë në Republikën e Kosovës. Dhe shtrohet pyetja nëse një student ka marrë dozën e dytë para 10 ditëve, ai nuk ka mundësi të marrë dozën e tretë nëse pa kaluar 3 muaj. Në anën tjetër, nëse bëhet testi, atëherë kushton dikon 50 euro këtu dhe unë shpresoj se është një pabërballueshme një gjendje për shqiptarët e Lëvizjes Preshevës dhe këtë drejtim duhet patjetër qeveria Kurti të reflektojnë në aspektin pozitiv, në drejtim kërkesën të cilën e kanë bërë që të lirohen shqiptarët sa më shpejt nga Po, ky vendim i cili zoti për momentin nuk është i Arifi, procesi vaksinimit tek ju ka filluar më parë se sa tek ne. Sa përqind të qytetarëve të Bujanovcit janë vaksinuar me dy doza dhe sa prej tyre tashmë kanë edhe dozën e tretë? Nga shënimet të cilët i kemi zyrtare nga shtëpia shëndetit këtu në Buenos, është e vërtet se këtu ka filluar herët vaksinimi i qytetarëve dhe diku mbi 80% të qytetarët e komunës Buenosit kanë marrë dozën e dytë, kurse mund të them lirish diku 30% kanë marrë edhe dozën e tretë, por këtu nuk është obligueshme doza e tretë, vetëm doza e ditë ka qenë dhe pas kësaj vetëm kam filluar, kam informata që për shkak se njerëzit nuk kanë mundën të udhtojnë në drejtim të Kosovës, sot një numër i madh është paraqitur ata të cilët kanë mundësi të marrë dozën e tretë do marrin, por ka shumë ata të cilët ende nuk i plotësojnë ato kushtet aspektit mjekësor të marrin dozën e tretë, duhet të presin mas pak 3 muaj që të kalojë e të marrin dozën e tretë. Mirë, zoti Arifi, faleminderit shumë që u lajmëruat për këtë intervistë. Faleminderit e mirë. Të nderuar shikues, pra kemi zhvilluar